Hera dytë ishte, tha, dalim prap nesër, okej, tha, është dalim prap nesër. Dhe bukra ishte se nesër, tha, a din si, tha, nesër, tha, merë kostumin e banjës me vedi, se do shkojmë veli poj. Ah! Direkt, në meta jërë, tha, është, oh, tha, është shpejt. Ma se ko për ime. Tha, është, po mirë, tha, është, për shkojmë veli poj. Ja, kjo ishte ai sportiviteti që kishte edhe kjo në ato momente, se për vetë faktin, në atë vit ishte pak si e vështirë për me të një gjuhë, ndoshta direkt për me shku në ato momente dhe unë e kishte shumë të thjesht, në fakt pavarësisht se ndoshta nga ana sa ai ishte pak aja ndrojtja ose nga ana familjes sa ai ishte pak e ndrojtën, por kjo ishte ajo si kishte jetuar në Tiranë dhe sigurisht që Tirana ka gjithmonë avancime të fjema. Edhe për këtë arsye se gjithë çfarë problem që ti thoni që në takimin e dytë merr me vete kostumin e banjës. Po të shkur ajo shkëndija me fjalën mbani më tepër për me avancu. Kështu që po që ditën e dytë mo?